kishin paralajmëruar një protestë paqësore, por nuk munguan hedhjet e vezëve, miellit, tymezëve, domateve e patateve. Edhe pse nuk mund të konsiderohen mjete të forte të rrezikshme, për demokratët ato përcjellin simbolikën e protestës opozitare. Nuk prisnin që kryeministri Edi Rama dhe kryetari i kuvendit Ilir Meta të hynin në parlament nga hyrje kryesore. Në fakt dy krerët e majorancës zgjodhin hyrjen në këmbë nga ana e Akademisë së Shkencave, pranë ish selisë së Partisë Demokratike. Opozitarët u mbledhën para selisë së kuvendit për të protestuar kundër buxhetit të vitit 2016, që i konsiderojnë si buxhetin e mjerimit. Kërkojnë largimin e qeverisë, jo se duan të vinë vetë në pushtet, thonë demokratët, por se qeveritarët janë fajtorë të gjendjes së rëndë të shqiptarëve. Nën kryetari demokrat Edi Paloka u foli pari protestuesve. Shqiptarët nuk mund të nënshtrohen si 25 vite më parë, tha ai. Jemi këtu për t'i treguar se ne nuk mund pajtohemi me një regjim që shkel dvobektin, me një regjim që shtyp të varfrin, me një regjim që i merr shpirtin atij që nuk ka, një regjim arrogant me më të mirët dhe me një regjim që është gjithmonë dhe vetëm për një oligarki kriminale, një band kriminelësh që për fat keq janë sot kryet këtij vendi. Protesta ishte ideuar me fjalime të shkurtra nga qytetarët, ndërkohë që deputetët demokratë ligjëronin pasi dilën nga salla e kuvendit. Nuk munguan as fjalë të urta, ja ose ofendime me fjalor rrugë. Ka një fjalë popullore: fshati digjet kurva krihet. Është pikërisht situata në të cilën është Edi Rama. Kjo protest duket se shërbeu edhe për pajtimin e dy njerëzve të pushtetshëm në PD, kryetarit Lulzim Basha dhe nën kryetares Josefina Topalli. Për herë të parë në një protestë demokratëve, ajo që dëshiron të thirret zonja e Hekurt mori fjalën. Protesta u shërbeu demokratëve edhe për të denoncuar atë që ata e cilësojnë si racizëm krajnor të kryeministrit Edi Rama.